Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kursin e trajnimit të jesh gjithmonë një hap për para. Unë jam Anila Bashllari, me një eksperiencë rreth 30 vjeçare në fushën e biznesit, organizatave ndërkombëtare, ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, si dhe institucioneve shtetërore. Jam konsulente biznesi dhe trajnuese certifikuar nga organizata ndërkombëtare dhe sot ne do të flasim mbi një aspekt shumë të rëndësishëm që ka një ndikim të drejtë për drejtë në performancën tonë. Dhe kjo është fiziologjia. Tema që ne do të trajtojmë sot do të jetë të jesh gjithmonë një hap përpara dhe do të flasim mbi rolin që luan fiziologjia në rritjen e performancës. Çfarë është performanca e lartë? Çfarë duhet pasur parasysh? Bazat e një performancë të lartë. Elementët që ne do të analizojmë gjatë këtij seminari do të jenë fiziologjia, psikologjia, produktiviteti, ndjekja, këmbgulja, të jesh prezent, qëllimi dhe pasioni. Të gjithë këto element kanë një rol të jashtëzakonshëm në performancën e lartë. Dhe ne do të fillojmë të analizojmë të gjithë një pas një për të parë se si është ndikimi i tyre në performancë. Çfarë janë ata që quhen performues të lartë? Janë njerëz të cilët dëshirojnë një jetë të plotësuar, njerëz të cilët dëshirojnë të përmirësojnë të gjithë aspektet e jetës dhe të kenë një jetë të realizuar. Janë njerëz të cilët janë mendje hapur, njerëz të cilët kanë një dëshirë të vazhdueshme për të mësuar dhe janë ata të cilët gjithmonë dëshirojnë të arrijnë majat. Elementi i parë që sot ne do të analizojmë është fiziologjia dhe roli që fiziologjia luan në performancën e lartë. Në momentin e parë ju mund thoni, po ç'lidhje ka fiziologjia me performancën e lartë? Dhe unë do të thoja, pikrisht këtu qëndron problemi, që fiziologjia ka një lidhje të jashtëzakonshme me performancën e lartë. Si mendoni ju, kur jeni të smurë, ose kur nuk ndjeni mirë fizikisht, ose kur nuk keni energjinë e duhur, mendoni që jepni një performancë të lartë, mendoni që jeni produktiv, mendoni që jeni eficient, mendoni që dita juaj është e tillë që nuk ndjeni të lodhur, që realizoni shumë dhe në fund të saj ndjeni shumë mirë, asnjëherë ne nuk ndihemi mirë nëse fiziologjia jonë nuk është në shërbimin tonë. Dhe le të analizojmë të gjitha ato elemente të cilët do të përcaktonin fiziologjinë dhe rolin që ajo do të luante në performancë. Së pari do të fillojmë me vetëdijen. Çfarë është vetëdija? Vetëdija është aftësia për të vëzhguar veten tonë, për të vëzhguar procesin se si ne i krijojmë gjërat në jetë, ndërkohë që i krijojmë ato dhe duke pasur parasysh edhe pasojat sikur ato ndodhin në të vërtetë. Pra me fjalë të tjera, vetëdija është vëmendja që ne kushtojmë tek vetja jonë gjatë procesit që krijojmë diçka, duke parë dhe pasojat e veprimeve tona. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është e rëndësishme sepse në pjesën ndërmuese të kohës ne veprojmë në autopilot. Ne thjesht marrim vendime, thjesht veprojmë pa parë në pjesën ndërmuese të kohës dhe çfarë pasojash veprimet tona sjellin, çfarë pasojash zgjedhjet tona sjellin, çfarë pasojash vendimet tona sjellin. Dhe kjo na bën që shpeshherë në fund të ditës të ndjejmë keqardhje për veprimet tona, por në një mas të konsiderueshme nuk kemi më shanse për t'i korrigjuar ato. Vetëdija është ajo që ne na ndihmon shumë për të kuptuar mënyrën se si sillemi, zgjedhjet që ne bëjmë dhe është e vërtet shpreha që vetëdija sjell zgjedhje. Ne duhet ta njohim veten tonë në radhë të parë dhe më pas të kemi mundësi të ndryshojmë dhe të rritemi dhe të zhvillohemi. Tham që vetëdija sjell zgjedhje. Atëherë cilat janë këto zgjedhje? Zgjedhjet tona janë të përcaktuara për mënyrën se si ne ndihemi. Ne kemi zgjedhje, dikush mund të thotë që unë nuk kam zgjedhje me mënyrën se si ndihem, sepse është ambienti që më kushtëzon mënyrën se si ndihem, është performanca e të tjerëve që më kushtëzon, është organizata, është familja, është shoqëria, është shteti, është qeveria, është gjithçka që mua më rrethon dhe më kufizon se si unë duhet të ndihem.
unë do thoja që ne kemi zgjedhje për mënyrën se si ndihemi. Nëse unë nuk dua të dëgjoj lajme negative gjatë ditës, unë kam një zgjedhje të mos e hap televizorin në mëngjes, ose të hap televizorin dhe të dëgjoj muzikë, ose të hap radion dhe të dëgjoj muzikë. Pra, ne kemi zgjedhje gjatë ditës të fokusohemi në ato element pozitiv të cilat ne na shërbejnë në mënyrën se si ndihemi. Nëse një person në një mënyrë ose në tjetër të bën të ndihesh jo mirë, përsëri ne kemi zgjedhje. Në radhë të parë kemi zgjedhje nëse duam ta dëgjojmë apo jo, dhe përsëri kemi zgjedhje me interpretimin që i japim komenteve të individëve. Pra ne kemi zgjedhje jo vetëm mbi mënyrën se si ndihemi, por ne kemi zgjedhje dhe me mënyrën se si sillemi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kjo vjen nga fakti i mendimeve që kemi, emocioneve që mendimet na krijojnë dhe përcaktojnë pastaj mënyrën se si sillemi. Shpeshherë njerëzit veprojnë dhe sillen në mënyrë autopilot. Dhe kjo vjen për faktin sepse ato mendojnë që nuk kanë zgjedhje, sepse është dikush tjetër që do përcaktoj më në mënyrën se si ato do të cilën. Dhe unë do të thoja, jo, ne kemi zgjedhje dhe me mënyrën se si cilëmi. Ne kemi zgjedhje dhe për njerëzit apo situata që ne tërheqim apo tërhiqemi. Ne kemi zgjedhje dhe mbi kuptimin që ju japim ngjarjeve. Dhe unë këtu do marr një shembull të thjesht. Mendoni shiun. Mendoni një ditë me shi dhe mendoni se çfarë gëzimi dhe kënaqësie do të ketë fermeri nëse mezi po pret të bjerë shiu për të mbjellat e tij. Por gjithashtu mendoni në të njëjtën kohë që po bie shi dhe mendoni një çift të ri që kanë dasmën atë ditë, e kanë planifikuar jashtë dhe mendoni se çfarë ndjenje dhe ndjesie do të kenë ato në momentin që do të bjerë shi. Shiu do të prishë komplet dasmën. Mendoni edhe një rast të tretë, dikë i cili po qëndron në shtëpi, është me miqtë e tij, po pi një gotë verë, po bën një mohabet shumë të këndshëm dhe ndërkohë jashtë bie shi. Për këtë person shiu nuk do të kishte shumë rëndësi. Pra, në të tre rastet ne kemi shiun, ndërsa mënyra se si ne reagojmë ndaj tij është ndryshëm, sepse kjo ka të bëjë me kuptimin që ne i japim një ngjarje, që në rastin konkret unë mora dhe analizova shiun. Ne folëm mbi vedien, dhe vedia ka një rëndësi të jashtëzakonshme tek ne. Kur jemi të vedishëm, ne mendojmë ndryshe. Kur jemi të vedishëm, ne ndjejmë ndryshe. Kur jemi të vedishëm, ne veprojmë ndryshe. Jemi shumë të qartë në vendimet që marrim. Jemi shumë krijimtar. Mësojmë shumë më shpejt, sepse jemi shumë të përqendruar, shumë më të fokusuar. Kemi një vendimarrje shumë të mirë, ndihemi me vetbesim, ndihemi të realizuar brenda vetes, të lumtur, kemi motivim, kemi këmbëngulje për të shkuar gjërave deri në fund. Në fund të fundit kemi atë që ne duam gjithmonë, që është qetësia e mendjes, kemi guxim, kemi kurajë, jemi shumë më të përqendruar dhe mbi të gjitha kemi një qëndrueshmëri. Pra vedia ka përfitime të jashtëzakonshme dhe do të thoja që ne duhet punojmë çdo ditë për të rritur shkallën tonë të vedijes. Mënyrat janë të ndryshme, por një metodë shumë të thjeshtë që unë do doja të ndaja me ju sot është dhe meditimi. Meditimi është një teknikë shumë e vjetër, ndoshta po aq e vjetër sa dhe njerëzimi. Meditimi është sjell nga vendet e lindjes së largët, të cilat e kanë përdorur si teknikë për të pasur një qetësi më të madhe shpirtërore, për të qenë më të përqendruar, më të fokusuar në jetën e tyre, për të qenë më krijimtar, për të pasur më tepër produktivitet. Dhe në vitet e fundit, mund të them në këto 20-30 vitet e fundit, meditimi ka ardhur si teknikë dhe në perëndim, dhe në vendet perëndimore po përdoret me shumë efektivitet dhe ka përfitime të jashtëzakonshme në performancën e individit. Dhe këto përfitime lidhen me rritjen e krijimtarisë, me rritjen e produktivitetit dhe eficientës, kanë një paqe të brendshme, ndjehen mirë me veten, janë të qartë, kanë fokus, ndjehen më mirë me shëndetin e tyre, me trupin e tyre, kanë një komunikim më të mirë me të tjerët, janë shumë më tepër mendje hapur, kanë dhe një digjim aktiv. Kur them digjim aktiv, nuk kuptoj atë digjimin natyral që ne thjesht dëgjojmë dikë që flet. Digjimi aktiv është kur jemi të përqendruar tek personi, kur dëgjojmë atë çka i thot dhe jemi totalisht të përfshirë në bisedë. Dhe këto benefite janë të jashtëzakonshme
në performancën tonë. Dhe unë vetë do të thoja që meditimi ka pasur një impact të jashtëzakonshëm në jetën time dhe në performancën time. Kam shumë vite që meditoj dhe meditimi tashmë është kthyer në pjesë të ditës time, në një rutinë ku unë kam dëshirë gjeja të vendin tim gjatë ditës, ku ulem, përqëndrohem tek vetja ime, lidhem me veten time, thell brenda vetes time për të gjetur atë qetësi të brendshme shpirtërore, e cila na bën që më pas të jemi shumë më tepër produktiv, shumë më të komunikuar, shumë më të qetë, shumë më të dashur, shumë më të mirë dhe të pranueshëm nga të tjerët. Prandaj do të thoja, tentoni filloni të meditoni, sepse kjo do të kishte një impact shumë të mirë në performancën tuaj. Një element shumë i rëndësishëm që do të analizojmë dhe që lidhet me fiziologjin është dhe frymarrja. Frymarrja është pjesë e jona. Ne vim në jetë në momentin që marim frymë dhe largohemi nga jeta në momentin që ne japim frymën. Dhe frymarrja në vetvete është pjesë e jona. Njerëzit mendojnë që din të marrin frymë, sepse në fakt marrin frymë gjatë gjithë ditës, por unë nuk e kam fjalën për atë frymarrje. Nuk e kam fjalën për frymarrjen që ne kemi gjatë natës në gjumë, sepse ne nuk bëjmë asgjë për të marrë frymë. Është thjesht pjesë e sistemit tonë nervor që lejon vazhdimsinë e jetës edhe gjatë natës. Unë flas për atë frymarrje e cila është e vetëdijshme, një frymarrje për të cilën ne ndalojmë një moment dhe bëjmë marrjen e frymës. Dhe kjo është frymarrja e thellë. Dhe unë jam e sigurt, totalisht e bindur që pjesa dërmuese e juaja e kanë përdorur këtë frymarrje të thellë, po e kanë përdorur vetëm në momente të caktuara, kur janë ndier keq, kur janë ndier të stresuar, kur ka pasur një moment ngërçi në jetën e tyre, që në mënyrë të pavetëdijshme dhe instinktive kanë bërë këtë frymarrje. Frymarrja për të cilën unë flas është frymarrja që ne na sjell në momentin prezent. Sepse ne në fakt jetojmë në momentin prezent. Tani nuk ka të shkuar, ajo është histori. Nuk ka të ardhme, ajo është diku, por ndodh vetëm në momentin e tanishëm. Dhe ajo që ne na lidh me momentin është vetëm frymarrja. Dhe frymarrja për të cilën bëj fjalë është frymarrja që ju ta shikoni dhe në figurë, që është frymarrja që bëjnë dhe fëmijët e vegjël. Po të shikosh fëmijët e vegjël në gjumë, ato marrin frymë me bark. Sepse fëmijët e dinë që ajo është frymarrja jetike. Ne me kalimin e viteve harojmë çfarë është e rëndësishme dhe etike për ne, dhe bëjmë një lloj frymarrje që është e lodhshme, një frymarrje e sforcuar, një frymarrje e cila neve nuk na ndihmon për të performuar sa më mirë. Në pjesën ndërmuese të individëve që bëjnë fitness ose vrap ose palestër, ato e dinë shumë mirë sa e rëndësishme është frymarrja. Dhe është frymarrje e qëllimshme, frymarrje e cila bëhet me mbushjen me frymë dhe me nxjerrjen e frymës. Frymarrja na mbështet oksigjenimin e trupit. Frymarrja ndikon në sistemin e qarkullimit të gjakut, në sistemin limfatik, në pastrimin e toksinave nga trupi. Dhe është shumë e rëndësishme, po është më e nënvlerësuara. Dhe është aq e nënvlerësuar sa që njerëzit në pjesën ndërmuese të ditës harrojnë që duhet të marrin frymë me vëmendje. Dhe unë tani thjesht do demonstroj për ju një frymëmarrje e cila është ajo frymëmarrje për të cilën unë bëj fjalë. Në momentin që ne marrim frymë, ne mbushim barkun me frymë. Kjo është frymëmarrja për të cilën bëj fjalë. Dhe në fakt, unë e di që pjesa dërmuese juaj e ka provuar këtë frymëmarrje, po e ka provuar në momentet caktuara, ku ose ka ndjerë shumë i stresuar, ose ka ndjerë vetën në momente shumë të vështira, dhe ka qenë shumë instiktive frymëmarrja, thjesht për ta qetësuar. Atëherë sa përfituese do ishte për performancën tonë, nëse do të bënim her pas here frymëmarrje të tilla, unë do t'ju sugjeroja që në çdo 50 minuta, gjatë kohës që punoni, bëni një ndërprerje dhe bëni 3-4 frymarrje të tilla të thella. Truri juaj, jo vetëm që do të oksigjenohet më mirë, po do të keni një ndjesi totalisht ndryshe kimike brenda trupit tuaj, do të energjizoheni në atë moment dhe do të ndjeni shumë më mirë për të vazhduar punën tuaj. Praktikojeni frymarrjen dhe vërtet do t'ju vlej. Unë të doja të sillja në vëmendjen tuaj dhe një frymarrje e cila quhet 478 është
bazuar në filozofinë e jogës dhe kjo është një frymarrje që aplikohet nga doktor Andrew Weil dhe kjo është ajo frymarrje që unë aplikoj çdo ditë në jetën time dhe nuk zë më shumë se 1 minutë në ditë, maksimumi 2 minuta. Quhet frymarrja 478 sepse në momentin e parë neve marrim frymë për 4 frymarrje, 1, 2, 3, 4 dhe më pas dhe mbajmë frymarrjen për 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dhe më pas e lëshojmë frymën për 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vetëmja gjë që do të bëni, është që në momentin që do të bëni marrjen e frymës, duhet të vendosni gjuhën në qelës, gjë që bën mbylljen e cirkut brënda organizmit ton, si pas filozofisë indiane, pra si pas jogës, dhe më pas ju bërë një frymarrje. Unë do të demonstroj tani që ju të keni mundësi të shikoni këtë frymarrje. Dhe kjo duhet përsëritet 4 herë në mëngjes dhe po kështu 4 herë në darkë. Ju mund të ndiqni dhe në YouTube videot e Dr. Andrew Weil për frymarrjen 478 dhe mund ta shikoni shumë mirë të demonstruar. Kjo frymarrje ka efekte të jashtëzakonshme në fiziologjinë tuaj. Së pari ndikon shumë mirë në qetësinë tuaj. Ndikon në persona të cilët kanë një ankth të lartë ose që në ndjehen depresiv, dikon shumë pozitivisht në ato nevoja që ne kemi për sheqer. Dhe kjo ishte arsyeja kur unë fillova për herë të parë këtë frymarrje, pasi jam person i cili ka dëshirë të konsumoj të ëmbla gjatë ditës dhe më ndikoi jashtëzakonisht mirë. Në periudhën që unë aplikova këtë frymarrje në mënyrë shumë, si thua, konsekutive, ditë pas dite, pa ndërprerje për 2 muaj rresht, pata jo vetëm rënje në peshë, por dëshira për ëmbëlsira filloi të paksohet dhe filloi të zëvendësohet me ushqime të tjera të cilat në të vërtetë janë të shëndetshme. Unë do t'ju sugjeroja që ta shikoni dhe ta aplikoni. Dhe ndoshta do të shikoni të pasoja shumë të mira në jetën tuaj. Një element shumë të rëndësishëm që unë do të doja të trajtonim sot në raport me fiziologjinë është dhe hidratimi. Ju e dini, pjesa dërmuese e dinë që ne jemi trup që rreth 70-75% është ujë. Pra, e imagjinoni sa i etik dhe sa i rëndësishëm është ujë për jetën tonë. Njerëzit në fakt kanë filluar të rrisin konsumin e ujit, rekomendohet 1.5-2 litra në ditë dhe duke u kompensuar pastaj dhe me ushqimet e tjera, me frutat, me perimet, sepse të gjithë kanë bazë ujë, po kështu çajin që pim gjatë ditës apo dhe elemente të tjera. Hidratimi është shumë i rëndësishëm dhe mos e neglizhoni atë. Nëna e reja e din se çdo të thotë dehidratim për fëmijët e vegjël mund të jetë dietik, kështu që mos e neglizhoni. Kujdesuni për shëndetin tuaj, kujdesuni për fiziologjinë tuaj. Shpeshherë mund kemi dhimbje koke gjatë ditës dhe e dini që ndoshta nuk keni nevojë për të marrë një tabletë për dhimbje koke, po thjesht rrisni sasinë e konsumit të ujit dhe dhimbja e kokës mund t'ju largohet gjatë ditës. Përfitimet nga hidratimi janë shumë të larta. Trupi është i shëndetshëm, mendja në një trup të shëndetshëm funksionon më mirë. Lëkura është e shëndetshme, tonifikuar, artikulacionet e trupit funksionojnë më mirë, ndikon shumë në dhëmbë dhe në kocka, në muskujt e trupit, në tonifikimin e tyre. Ka një lidhje të jashtëzakonshme me rritjen e energjisë në trup, ka ulje të lodhjes dhe rrezikut nga sëmundjet e ndryshme, gjithashtu pakson dhimbjet e kokës, ndikon shumë mirë në shëndetin e sistemit tretës, kemi ulje në pesh, ulje të ujrave në trup. Pra, do thoja që hidratimi është po aq e rëndësishëm sa dhe elementet e tjerë të cilën ndikojnë në fiziologji dhe kushtojnë në vëmendjen e duhur. Takohemi në videot e tjera dhe unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe për kohën që ne shpenzuam së bashku.